janë gjithmonë në rinovim. Pse? Pikërisht pra, sepse është gjëja e parë më e rëndësishme. Në vitin 2030 do të ketë një kontroll kaq të rrept, me një fjalë, çdo qindark që do lëviz, saqë nuk e keni iden fare. Nëse dikush nga ju do thotë, po si do t'ja bëjmë, për shembull, ata që shesin gjëra të çuditshme ose shesin në dorë, të mbani mend që duhet të harruar. Do e harroni atë jetë, nuk është më ajo jetë e mparshme. Siç që kam thënë dhe më përpara, do të ketë një ndryshim kolosal. Dhe ndryshim kolosal është portofoli digital. Jo portofoli vetëm i parave, po është portofoli digital me dokumenta, me fytyrën, me informacionet, me çfarë keni ju, patenta, çdo gjë është universiteti, shkolla, çdo gjë është pra në portofolin digital.